Vdekja e njëmbëdhjet vjeqarit Denis Almadhi ka ardhur si paso e mungesës e ilaci të njërë me emri dantrolen. Ky është rezultati për fundimtari ekspertizës mjeko ligjore në një raport të dytë të saj për këtë rast që të rënditin barë opinioni publik, ku një fëmi humbi jetën pas një operacioni plastik në sy, vetëm për shkak të mungesës e një ilaci. Ekspertiza e dytë mjeko ligjore konfirmon se mungesë e këti medikamenti i ka shkaktuar temperatur fëmijës duke i siel vdekjen. Denis Almadhi unda nga jeta pas një operacioni në qepalët e syrit, dërhyrje në të cilën asistuan edhe mjek të huaj nga Irlanda. Familjarët e ti denoncuan mjekët në prokurori dhe kërkuan venjën e tyre para drejtsis.